Lulzim Basha sapo bëri gafën e radhës dhe socialistët u shkrinë se qeshuri. Kryetari i opozitës Lulzim Basha tashmë është i njohur për marrëdhënien e të mirë me matematikën, ndërkohë që 7-7-42 akoma nuk është harruar, Basha ka bërë një tjetër gafë. Gjatë fjalës së Bashës në selim blu shprehet se 6-4 biznese nuk raportojnë fitim. Kjo gafë njerëzore nuk ka shpëtuar pa u kapur nga socialistët, të cilët e kanë shpërndar masivisht në media sociale, ndërta dhe socialisti Taulant Balla. Reagimi Taulant Ballës. Qeshëm të gjithë kur tha 7-7-22, qeshëm edhe më shumë kur tha se Skëndërbeu ngriti flamurin në 28 nëntor 1924. Sot paska këputur dhe një tjetër, 6-4 biznese nuk raportojnë fitim. I bie të ketë përfshirë dhe bizneset e Kosovës, sepse nuk dalin llogaritë.